Tirshavesha po funksionon të ashtë 8 vjetë, ku të gjithë qytetarët munden me dhuru roba si donacion. Me 1 euro mundet me bo komplet outfitin, me 5 euro mundet me bo komplet outfitin. Mundesh me gjithë gjërat bukra dhe gjëra unike në Tirshavesha. Tirshavesha është dyqan bamirësie në kuadër të organizatës AMC. Organizata AMC, aksioni për nana dhe fëmijë, funksionon tash 10 vjet në Kosovë, me qëllimin për me përmirësu edhe me shpëtu shëndetin e nanave dhe të fëmijëve në Republikën e Kosovës. Përmes kësaj organizate, ka ardhë ideja që me kriju një dyqan të bamirësis, ku të gjithë qytetarët munden me dhuru roba si donacion, dhe pastaj këto roba me ishit në çmime simbolike, edhe përmes të hyrave të cilët fitohen përmes të shaveshës, me i implementu programet e kësaj organizate. Dhe me thënë me konë si një loj fundraiser për organizatën që ajo me implementu programet e saj. E sa keni pas feedback prej qytetarëve për me pru Tesha këto? Po, Tirshavesha po funksionon tash 8 vjet. Dhe prej fillimit të themelimit të Tirshaveshës kemi pas mbështetje konstante të vazhdueshme prej qytetarëve për misionin që e ka Tirshavesha. E këto kohë të fundit veçse ja ka nisë me urrit edhe ma shumë interesimi qoftë për blerje, qoftë për donacione në dyqanet e Tirshaveshës. Kemi dy pika të cilët funksionon Tirshavesha, edhe ideja dhe dëshira jonë që me u zhvillu sa ma shumë Tirshavesha dhe me u shpëndon në qoftë në Prishtinë, në pika tjera, po edhe në lokacione tjera në Kosovë. Punëtorët që punojnë në dyqan, A janë vullnetar apo paguhen me rrobë? Kemi edhe vullnetarë të cilët e bëjnë punë vullnetare, sidomos pjesa e rinisë, sepse jemi ma të inspiru me ndihmu në komunitet edhe në shoqëri, por punëtorët të cilët veçse e kryjnë punën edhe shërbimet të cilët jepen në Tirshavesh, ata paguhen me një rrugë, të më thonë simbolike, kështu që po. Do ishte shumë a mirë nëse kishim pas për kraje ma shumë institucionale. Kemi mbështetje, por dhe të themi që nuk është e mjaftushme që Tirshavesha me operu për ma shumë me u zhvillu. Dhe me thonë, problem edhe për zgjerimin e Tirshaveshës ma shumë, mbetet problem edhe pjesa e përkrahjeve të institucionave, kështu që ka edhe s'ka. Unë po punoj në Tirshavesh tash gati 2 vjetë, dhe për mes këtyre dy viteve që kom punu edhe po punoj në Tirshavesh, ka pas raste që kom pa lloj-llojshmëri të situatave. Edhe ka situata ku të mbesin në kokë për shkak se fjallë që t'i thojnë si domos donatort, por edhe klientat, janë sendet që ty të japin ma shumë shpresë me vazhdu punën edhe ma fuqishëm edhe me kontribu ma shumë për Tirshavesh. Ka, diçka që më kam bejtë në kry është falenderimi i qytetarve kur kanë dhuru roba, duke na falenderu që i kemi kryu në qendër të tilë, sepse ka qenë dhe i mes edhe për ata që kanë pas vend ku mi dhuru roba, se kemi kryu një qendër ku qytetarët mundet me dhuru roba, po edhe në të njëjtën ku e din që gjitha gjëra që dhurohen këtu shkojnë për një kauz të mirë, që e bën me ndi pala tjetër me uni mirë për veprimin që po e bën. Edhe në të njëjtën kohë ka pas falënderime edhe prej klientave që kur kanë ardhur këto dhe kanë pa gjëra të bukura dhe që ndoshta u bën investim i vogël në garderobën e tyre, po tu e ditë që me çato të hollat edhe çato blerjet të cilët i kanë bën Tirshavesh e kanë ditë që kanë ndihmu mbrapa. Komentet të tila që e bën edhe klientin me uni mirë për blerjen që e bën, veç të inspirojnë për ma shumë. Çmimi maj ullët është 50 cent, edhe çmimi maj lartë është 30-35 varsisht prej robave ose prej kualitetit, ose nësë janë të brenduar, ose në këtë mënyrë veç se i kategorizojmë çmimet kur i vendosim në Tirshavesh. Të më dhomë për këtë qytetarët, me 50 cent mundet me gjithë diçka këtu në Tirshavesha.
Me 1 euro mundet me bo komplet outfitin, me 5 euro mundet me bo komplet outfitin, kështu që po inspiroj gjithë qytetarët. Jo që është çështje që nuk kemi të holla për me siguru veshmbajtje, sepse çmimet tash nuk janë edhe shumë të larta për rroba në përgjithësi, por është çështja që mundesh me gjetë gjëra të bukura edhe gjëra unike në tesha vesh, kështu që po.